Jo në kampionat të rivalizoni, sepse skuadra vërtet ka bërë ndërthurin e brezave, po më duke se e shtyu më shumë se ç'duhej, edhe ja Champions Liga e vjet me bërë këtë gjë. Mm. Pra i mbajti disa lojtarë që janë në moshë gjatë të madhe, e vazhdoi të ketë Benzema nuk është i ketë si ket shtylla të ekipit dhe ata nuk mund të rezistojnë në 40 javë kampionat. Prandaj Reali në Champions League është në gjendje që ti nxjerri 4-5 ndeshje, sepse ata e kanë eksperiencën, por në kampionat dhe për mua më mirë që humbi dje, sepse duhet ta ndaj mendjen, duhet të filloj të bëj atë që bëri Barcelona, por kompeticioni vërtet i Realit si vjet prapë ka ngelur Champions Liga, sepse ajo skuadrë që ka Reali në fakt, skuadër më tepër skuadër të Champions League. Ka shanse këtë vit Reali. Aty nuk ka jetë gjatësi. Shikoj, edhe vjet ajo kishte zero shanse. Ishte një koment. Në momentin që ka mundur Sherif Tiraspol. Të shikoj si e mund Barcelona që s'po e gjend. Në momentin që Reali vjet, që ka mundur Sherif Tiraspol, Reali ka pas shanse zero. Ka eliminuar Paris Saint-Germainin. Chelsea. Dhe ktheu ndeshjen, ishte 2-0 e ktheu 3-2. Me Chelsea fitoi 3-1, ishte 3-0 për Chelsea, i bëri golin në fund. Me Manchester City. Kam qenë në stadium, kam qenë duke dalë nga stadiumi, ishte kishte fituar 4-3, ishte minutën e 10, ishte 1-0 për. Gjithë mrekullitë e botës u bën bashkë. E pra, po i bën një skuadër e madhe, nuk i bën dot ai Radi e bën atë. Dhe ajo skuadër e ka i bën stofën, nuk janë për drejtëtet këtë vit nuk janë, po ti shikosh. Edhe vit nuk e besoja. Po ti kapesh se kush janë? Është Benzema, është Toni Kroos, është Luka Modrić. E pesi hof. Ozini për Gjerakoti, po Gjoni tani e diu. E pesi hof. Nga 6 ndeshje. Për mua sa vjen ka rast pesë për atë Real. Ku është Bayerni? Tani Manchester City, Real. Diçka çfarë pasun dje? Çfarë pe dje? Çfarë pare diu bidje këtë ndeshje? Sepse kampionati u mbyll dje me atë fitoren e Barcelonës. Besoj se pa. Po un po shikoja këtë që po thoshe tani. Pra, që Reali tani duhet të reformohet pra. Pra të filloj që të bëj një këmbim të cilësor të Benzemas, të bëj një këmbim mes fush, një lojtar mes fush, mbasi i duhet dhe një mbrojtës tjetër anësore, ku dy me radhë, edhe pse i ka atje, ka atë që u fut pjesën e dytë. Unë dje pashë Reali Madridit dhe më rezulton historinë e Real Madrid përveç Azardit, që ishe një blerje e gabuar, sepse jo e gabuar në momentin që u bë, por rezultoi e gabuar më brapa. Real Madrid të gjitha blerjet që ka bërë, i ka bërë me lojtarë shumë cilësorë siç ka bërë Barcelona. Oh. Barcelona ka bërë gabime shumë të mëdha. Edhe tani ekipi i Barcelonës tani mua nuk më pëlqen. Ka lojtarë atë që për mua nuk janë në nivelin dhe e asaj se çfarë kërkon të arrijë klubin e të ardhmen. As për blerjet janë paguar. Se ta fituash, se të fitosh. Janë paguar lek shumë për. Po për shembull, mua dje më ka zhgënjur shumë Gavi. Pra, është një lojtar që unë e kam parë, kam pas gjithmonë dyshimet e mia për atë, por nuk më duket lojtar për të mbështetur skuadrën të ai. Dhe pas dhe lajme para ca ditësh që jo e kërkon ekipe të tjera, domethënë sigurisht si duket ata vetë nuk janë bindur për atë. Kunde nuk është një lojtar i cili mund të çojë skuadrën e Barcelonës përpara. Pra, po këto janë gabime se janë lojtar të blerë tani rishtasi, po flasim për Dembele, Coutinho e të gjithë tjerët me radhë. Rafinha, domethënë unë do e kisha në një ekip timin, do kisha një lojtar zëvendësues, për të ngritur atë, për të bërë publikun në 20 minuta të fundit, po them, por të mbështetë skuadrën. Të lojtar të lloj pra, Barcelona më duket mirë, po i merr maksimumin tani asaj se çfarë po bën me vlerat që ka tani, por në projeksionet e ardhmes, mua paradoksalisht më duket Reali më mirë projektuar me Kamavinga, me Tchouameni, me Rodrigon që është atje, me lojtarët, me Mendes lojtarin, Vinicius atje, Vinicius po zbëhet fjalë, po flasë. Që këto janë dy skuadra që kanë edhe në projektin e vet kanë pasur filozofi të ndryshme, nëse Barcelona gjithmonë është bazuar te akademia, përveç këtyre 5-6 viteve të fundit që për mendimin 150 milionë. Po flas Lorenzo, ish 4-5 vitet e fundit ku filloi të shpenzonte dhe gaboi. Po thuaj atë që po thuash sakt, që po thuaj se në 60-70% të rasteve ka gabuar. Ndërsa Reali ka qenë gjithmonë një skuadër e ndërtuar me yjet e botës. Kështu që ka pas pse lidhin ti gjithmonë me Eminin? Ju shoqëroni edhe para ditëve bashkë. Luajmë futboll, luajmë. Sa herë parë që shoh. Jo, jo, te për punën e veshjeve gjëra, pse ju shoqëroni? Veshja është larg shumë ai, po pim kafe. Veshja s'ka lidhje. Tani më thuaj një gjë të vërtetë. Para 20 vjetësh ishe ti dhe ai ishte ty dhe tani je ti që ndjeka këtë, ka ndryshuar. Ai themi të vërtetë se ora 12 të pishin atë gjë. Tani do të ta them unë çaj tha Zamiri, Zamiri miku jot. Para 20 vjetësh, Ariani jo Zamiri. Ariani para Ariani. Shqyr që kanë ndërrim me Emini, tha që bëre njëri kaq tani. Po para 20 vjetësh, para 20 vjetësh Emini unë se di ku ishte me thënë drejtën. Pyete ku ka qenë? Diku ka qenë. Ke Skënderbeu dhe priste ato kushurin ta merrte. Prisja ato kushurin. Edi çego, po tani po të diskutosh për këtë rast. Do të thënë që këtu vinte 2-1 ndeshja.
Tani, hajde gjeje vijen, shiko vijen, te shpatula e... Më duket vashtrim kjo. Jo, jo. Po Dora, pse s'është Dora? Dora nuk quhet Dora. Nuk është Dora. Do më thanë, gjdo pjesë e trupit që shnohet gol meret si referencë për pozicionin e shtojë. Por, shiko ku vire tani, shiko e lojtarit Barcelonës si është vend këtu. Kjo e ngatron, këtë du thëmë, kjo e ngatron gjën. Këtu duket e është vitë drejtë, sa thua... Se live si offside i pasër. Mos u lodhni se do kemi lajme të qenë dhe që thonë në qitë. Në që përdorën në botëror, e ke parasysh, që nëzitë të gjdo element që e kapte me atë pende, po ajo e nëzitë e gol të regullë dhe të. Da një jetë për vari vetëm i fjallikam. Po a i kam e ma... luet në Barcelon, vari bëhet në Madrid. Tani, apo bëhet në... Se këshu ka ardhë puna e vari dhe. Ne jemi këtu të procesin, ndeshja luhet në... Kjo është punë e vari. Tani, ti e vetë këtu vina, apo vetë 5 mm më këte, ajde gjeti vësaj vina. Do të në ti shtove më shumë. Livja, për një kamerën tonë...